Spa ka nisur hetim pasuror për këngëtaren e njohur Elvana Gjata. Kësaj here këngëtarja nuk do tjetë me aq fat sa 5 vjet më parë, kur i fejuari i saj Ervin Mata u përfshi në një vrasje të tmerrshme në blok. Atëherë edhe pse u vra një njeri dhe emri i këngëtares qarkulloi për shumë kohë në media, herë si mollsherri e herë si e dashura e një njeriu me precedent kriminale të përfshirë në trafikun e drogës, Elvanës nuk i hyri gjem në këmbë. Këngëtarja britëthe në përbot akomodohej në hotele 15.000 euro nata, bënte klipe në Portugali dhe Spanjë, por çuditërisht drejtësia shqiptare nuk u kujtua t'i shkonte mbrapa. Nga buronte gjithë kjo pasuri, me çfarë paguante 15.000 euro nata në Paris Elvana, me disqet e shitura në një vend me 2 milion banor, apo me koncerte në përsalla me 100 vende. Misteri u zgjidh muaj pas vrasjes në blok. Vajzat e ekranit kanë vërtet lidhje me djem të fort, por mbi të gjitha, kanë edhe lidhje të forta me politikën. Tek e fundit çunat që vrasin ditën për diell, qarkullojnë miliarda dhe policia nuk i vëre kur kalojnë në rrugë, normal që kanë lidhje me politikën e lartë. Përndryshe nuk do ta kalonin dot pragun e shtëpisë. Prandaj siç ndajnë parat me politikën, cubat e krimit ndajnë edhe të dashurat. Elvana duket vajzë ambicioze dhe është vërtet e tillë. Miqësina jo e ka, jo vetëm me kryeministrin, por edhe me zonjën e tij. Madje Linda është aq afërt me këngëtaren sa është parë edhe në rrugët e njohura për shopping të Londrës dhe Parisit, në restorante super të shtrenjta dhe darka intime dhe diskrete. Ajo hyri tek rrethi i afërt i kryeministrit, i cili dihet që mallin që shtron në tryez e do të cilësi së lartë. Kjo justifikon paprekshmërinë e Elvana Gjatës, e cila edhe pse duhet ishte jetuar 5 vjet më parë për pasurinë që ka dhe e shpenzon pa esap, qarkulloi si deshi qefi. Por kësaj herë dielli nuk mbulohet dot me shosh. Emri Elvanës doli në përgjimet e fundit në aplikacionin Sky, që çoi në goditjen e grupit të strukturuar kriminal, me në krye ishte fejuarin e saj Ervin Mata. Hetimi nisi pasi në përgjime Breçani, djali i tij dhe Mata flasin për transferimin e 500.000 eurove nga llogaria e këngëtares. Merreni me mend për çfarë pasurie bëhet fjalë. Shifra që doja kishin zili edhe këngëtarët më të famshëm të botës, për këtë arsye drejtësia shqiptare nuk i mbyll dot më syt. Ndërkohë që ata kërkonin gjurmën, ujku u kalonte para hundës. Elvana Gjata është një vajzë simpatike dhe e dashur, por rruga ku ka shkelur këtë fund ka. Kësaj radhe miqtë e rëndësishëm kryeministror do të duhet të stërmundohen për ta mbrojtur mikeshën e tyre, ose nuk do ta mbrojnë dot më. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.